что временем Москва как она вол, но то, что он поплен там, это дюйтой календарей крейтата не с чем дой, публику считал, посовал, чеклили, смазвали, смазвали, зи, крейт диаспоры, сопрекупал, считал, календарей шон протокол, я чем на гандон, я вече, аз не хай, но мухан ляргу, джет мой не кондрый, что не шпабет крейт. И дюйта месал, я может паратачен, но кан пас мунси, парчалимет, Арсует ндрышме, кюн не нук иди. Аллах ему цок на ал, не визитул капитан, в мук ноч. Сигуреш ша ата që këta shojnë një пьес, këта shojнë këtë интервист, këtë видео, kanë edhe me dit, me komentu, ose me sha, që është temin në gjuhën e popullit. Cili është mesazh juaj për ata që kanë një sha, pse mi gjabi me shku në haqë të ka me ne në Kosovë, me më rune e shkollë? Era ta që mdojnë, e që më lavdrojnë, në shala jam për më më lavdru, Allah në bëfë më të mirë, unë i du, edhe i qmoj, i respektoj, era ta që po thotë të mshojnë, edhe pse unë e di që mrena, mrena për mrena, edhe aje në ashta që ka kritika, ose që mshojnë prapë në gëmë, se asë nuk i një, për safërme, pa asë nuk i njohin, e unë i kësha lutë shumë që mësë, në gjykojnë, ose mos të parë gjykojnë, se sajnë si bëjë, dhe ty në që më shojnë, po, në du krejtë, valla po. A ju ka përcjellë Martini për në haqë, i ka dhonja dhëra dhe selama? E jo, pak me më ka qënë një video, dhe më ka dhe që shpo kalen, a je mirë, edhe më ka thonë Allah të pranof të haqën, edhe tonë këtë sakrificë, që që përndërej edhe në të shumë, Allah e mundë sërë të vati në orë këtu. Amin. Ate falendej shumë për këtë intervist, dëshirojmë ditë dhe netë këndshme në të vendet të shenjta. Hashtë pranuar. Amin. Amin. Falendej shumë edhe juve, Allah e shpër letë, shimi e nimi, isha Allah për të këtë në mësorë, isha Allah këtë në ashtë në shenjë. Isha Allah. Për pora, i nisha, më shpeshin në haqë, jo të ishin, o dhe e marsh, ka që mësë këtë. Amin, isha Allah këtë. Amin, isha Allah, gjithë këtë në shë do shemirë. I presëm. Ate, alekum, selam, rahmetullah, falemderit shumë, ishim në lidhje të drejt për drejt me Hasan Moselin, ndryshe njërë si Mijabib, cili po qëndran në Mekë për të kryer haxhin.